Mirë mbrëma të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin ton qëndror të lajmeve. Kryetari i kuvendit Glauko Njufca deklaroi se nuk do të ketë themelim të asociacionit pa përfundimin e rregull të procesit zgjedhor në katër komunat në veri të Kosovës. Ai tha se Serbia nuk mund ta kushtozojë Kosovën për mbajtjen e zgjedhjeve. Ndërkohë, opozita i kërkon qeverisë koordinim me faktorin ndërkombëtar për situatën në veri të vendit. Kryetari i kuvendit, Glauko Njufca, tha se Serbia nuk mund t'i kushtëzoj institucionet e vendit për mbajtjen e zgjedhjeve në katër komunat me shumicë serbe. Konjufca ju përgjigj presidentit serb Vučić, i cili tha se pa themelimin asociacionit, serbet nuk kthehen në institucionet e Kosovës. Por, kryeparlamentari Konjufca tha se nuk do të ketë kompromise me Serbinë. Nuk ka asociacion pa pjesëmarrjen e... Dhe mendoj që Kosova nuk ka nevoj fare të lëviz para se të ketë zhvillime në këtë drejtim. Nuk mund që ne të kurzohemi pe Vučićit, pe Beogradit, prej Serbis, që ata të vendosin se kur të ketë zgjedhje e në Kosovë. Zgjedhjet janë caktuar, një kompromis i më hershëm ka ndodhë, zgjedhjet janë shty njëherë. Ato janë shty me kërkesë bashkësisë tërkombëtare. Ne kemi marrë garancin pe tyre që nuk do të shtyhen më shumë se njëherë. Kjo ka përfundu si tregim, Kosova vazhdo në ato pozicione, në drejtim, është që nuk kemi na kur far obligimi për asociacionin. Emisari i SBA-s Gabriel Escobar gjatë një vizite në Shqipëri e ka quajtur historike marrëveshjen e orit, e cila sipas tij çon Kosovën dhe Serbinë drejt normalizimit të marrëdhënieve. Escobar ka kërkuar nga të dyja shtetet që ta zbatojnë marrëveshjen e orit, por kryetari i kuvendit Glauko Njufca tha se Kosova ka vullnet për zbatimin e marrëveshjes, por sipas tij Serbia nuk është palë konstruktive. Serbia këtë marrëveshje po e mendon që e ka vetëm një kapitull këtë marrëveshje. E ka vetëm asociacioni. A unë mendoj që asociacioni është kapitulli i fundit i kësaj marrëveshje. Edhe kështu është në të vërtetë. Merreni lexojeni në marrëveshjen, aty nuk ka as bile as referencë eksplicite të asociacionit në marrëveshje. Është vetëm një 10. Ku thuhet marrëveshjet e kaluara do të zbatohen ato që janë të lidhshme bile. Pra, neni 10, neni 2 e keni do të themelohen marrëdhëniet sovrane mes shteteve, mes Serbisë dhe Kosovës. Ku është ajo? A është ndodha ajo? Për kundrazi, Vučićit del atje dhe thotë nuk do ta njohë pavarësinë e Kosovës, do ta luftojmë atë, nuk do të marrim pjesë në zgjedhje e kështu me radhë. Kjo është gjuha e tij. Me këtë gjuhë Kosova nuk ka kurfar borxhesh për besë. Gjatë ditës, kryeministri Albin Kurti ka refuzuar të marrë pyetje për zhvillimet aktuale politike gjatë një konference me kryeministrin e detyrë të Malit të Zi Dritan Abazovic. Dritan, ju faleminderit të gjithëve, falë puna. Partitë opozitare ndërkaq kanë kërkuar nga qeveria që të ketë koordinim me faktorin ndërkombëtar, sepse sipas tyre Serbia ka agjendë armiqësore ndaj Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri tha se institucionet e vendit duhet ta përmirësojnë diskursin ndaj ndërkombëtarëve. Dhe këtu duhet të jetë i kujdesshëm kryeministri Kurti dhe qeveria që mos krijojnë alibi, sidomos tek faktori ndërkombëtar i udhëhequr nga SBA. Bashkërendimi i kësaj agjende për çdo veprim që lidhet me këtë është e rëndësishme. Serbia nuk mund të qet kushte Kosovës. Përfaqësuesit e vendeve të Kuintit e kanë mbështetur mbajtjen e zgjedhjeve me 23 prill në 4 komunat veriore. Përmes një reagimi kanë bërë thirrje të gjitha palëve të përmbahen dhe të shmangin dhunën që mund të pengojë mbajtjen e tyre. Komisioni qendror i zgjedhjeve ka zvogluar numrin e qendrave të votimit për zgjedhjet e 23 prillit në veri të vendit nga 44 në vetëm 19 qendra, prej të cilave shumica kontejner. Kështu u vendos pas vlerësimit organeve të sigurisë dhe komisioneve komunale zgjedhore. Ministri i Punëve të Brendshme Lelal Sfeçla u shpreh i bindur se zgjedhjet e jashtëzakonshme në 4 komunat në veri të Kosovës do të përmbyllen me sukses. Rrethanat aktuale në veri të vendit pas bojkotimit të zgjedhjeve nga përfaqësuesit e serbëve të Kosovës quajnë në zvoglimin e numrit të qendrave të votimit për zgjedhjet e 23 prillit. Ndryshe nga zgjedhjet e kaluara, qytetarët e 4 komunave veriore kësaj radhe do të mund të votojnë vetëm në 19 qendra, prej të cilave 13 do të jenë qendra alternative kontejner. Është konstatuar se vetëm 6 qendra të votimit mund të hapen në lokacionet të zakonshme.
dhe 13 qendra të votimit do të jenë qendra alternative apo në të ndryshën në kontinjer, të cilat do të sigurohen nga institucionet e tjera, pra nga 44 qendra të votimit që ka marrë vendim KCZ-ja më datë 1 mars të këtij viti, ky numër zvoglohet në 90 sosh. Tensionet e fundit në veri të vendit me djegje veturash si dhe me plagosjen e një qytetari serb krijuan mundësinë një përshkallëzimi të mëtejshëm të gjendjes në prag të zgjedhjeve. Por ministri punëve të brendshme Gjelal Sveçla është i bindur se zgjedhjet në veri do të kalojnë të qeta dhe me sukses. Sipas tij nuk ka arsye që zgjedhjet të mos mbahen. Janë çështje vendimeve politike të subjekteve të caktuara, të cilat dojnë apo nuk dojnë të marrin pjesë në zgjedhje, por me rëndësi është që institucionet e Kosovës janë duke vjuar më organizimin e procesit zgjedhor ashtu si që është më smiri. Edhe unë jam i bindur se gjithë këj proces do të përfundoj i qetë, i sukseshëm, me duke i të i kaluar edhe problemet. Ish ministri punëve të brendshme, Bejtush Gashi, vlerëson se pavarësisht situatës së brisht të siguris, zgjedhjet në veri duhet të mbahen, pasi si pasi shtyrja e tyre do të defunksionalizon të shtetin e Kosovës. Aktualisht situatë atje është e brisht, me gjithatë prezenca e policisë atje, krijon hapsirë dhe mundësi që këto zgjedhje të mbahen. Përkatësisht, policia Kosovës është përgatitur që të përmbush përgjegjësitë ligjore që ajo ka që zgjedhjet mbahen. Dhe unë mendoj se është një test, jo vetëm për policinë, por gjitha institucionet e sigurisë. Se zgjedhjet në veri duhet të mbahen, e thot edhe njohësi çështjeve të sigurisë Avni Islami. Qeveria e Kosovës bën mirë që të mbajë zgjedhjet pavarësisht rezultatit të tyre, sepse jemi shtet serioz dhe jemi disë zbatuës. Por ndryshe mendon njohësi tjetër i çështjeve të sigurisë Drizan Shala. Nuk ka kushte në aspektin politik, po atë në aspekt në siguri që tani më këtë zgjidhe që të mbanë, për arsye që tension brenda komunitetit serb, tension brenda grupet kriminale të odhëzhin nga Milan Randoqici, do të tentojnë me çdo kusht, në çdo mënyrë dhe në çdo formë, ta pengojnë barvatin këti procesi që gjerdojnë në pjesën veriore. Zgjedhjet në 4 komunat veriore u caktuan të mbahen më 23 prill, pas shtyrjes së tyre në dhjetor të vitit të kaluar, me kërkesë të bashkësisë ndërkombëtare. Kryeministri në detyrë i Malit të Zi, Dritan Abazovic, tha në Prishtinë se vendi i tij nuk do t'i ndryshoj politikat ndaj Kosovës, pavarësisht proceseve në Podgoricë. Abazovic gjatë vizitës në Kosovë nënshkroi me kryeministrin Kurti një marrëveshje për shërbime ajrore që parashesh frytëzimin e hapësirës ajrore të Malit të Zi për fluturimet nga Prishtina. Punonjësit e administratës së qeverisë së Kosovës su mbajtën jashtë ndërtesës në kohën kur pritej të arrinte në takim me Kurtin, kryeministri i Malit të Zi, Dritan Abazovic. Biseda e dy kryeministrave zgjati për rreth një orë dhe pas kësaj ndërtesa u bë e qasshme për të gjithë të tjerët. Kryeministri në detyrë i Malit të Zi, Dritan Abazovic, në vizitën e parë zyrtare në Kosovë, e siguroi mikpritësin e tij, Kurti, se vendi i tij nuk do të ndryshojë qasjen ndaj Kosovës. Ai tha se Mali i Zi do ta përkrah Kosovën në aplikimet për antarësim në organizata dhe mekanizma ndërkombëtar. Në Mali të Zi kanë ndodhur disa procese politike, por kja nuk do të ndrojnë kur far politike ndaj Kosovës zyrtare. Ju mundeni me llogarit në Malit të Zi në ata që kanë qenë aktivitetet ndërkombëtare e Republikës të Kosovës në të ardhmen. Na jemi masë të gatshëm të përkrahim në kapacitet sa janë mundësit e jona. Dy kryeministrat Kurti e Abazovic nënshkruan një marrëveshje të re ndërmjet dy vendeve për shërbime ajrore që mundëson zhvillimin e trafikut ajror nga territori i Kosovës nëpër atë të Malit të Zi, një mundësi e re e pa realizuar prej shumë vitesh. Në takim u tha se me marrëveshje shkurtohet koha e fluturimeve, por me atë synohet edhe ulja e çmimit të biletave. Kryeministri Kurti tha se marrëveshja do të rregullojë hapësirën ajrore mes dy vendeve, derisa tha se po punojnë edhe për dinamizmin e bashkëpunimit me Malin e Zi për ndërtimin e rrugëve Deçan-Plav dhe Pej-Rozhaj. Marrëveshja që nënshkruam sot ofron mundësi të reja të zhvillimit të aviacionit civil, mundëson shkurtimin e rrugëve ajrore e të kohës fluturimit për 15 minuta. Një kompani ajrore që ka fluturuar 4 herë në ditë, me këtë marrëveshje lehtësisht mund të ashtoj edhe një fluturim.
pastaj zvoglon emetimin e gazrave të dëmshme, si dhe ul kostën e fluturimeve të cilat ndikojnë në çmim të biletave për udhëtarët. Për kryeministrin Abazovic, e ardhmja rajonit është në Bashkimin Evropian, ndërkohë që foli edhe për sundimin e ligjit dhe për parimin ekonomik. Autoriteti i aviacionit civil të Kosovës menaxhon hapësirën e ulët ajrore të shtetit, ndërkaq hapësira e lartë është nën kontrollin e Hungarisë. Në ardhmërinë jonë e shohim në Bashkimin Evropian, e shohim në një familje të madhe evropiane, e vërtetë se duhen me kry shumë detyra derisa të rrisim të dë shtetet të bahen të antar të plot, por mendoj se edhe Kosova edhe Mali Zi në vitin e kaluar ka tregu se në dy sfida kryesore, njëna ka të bëjë me rule of law, dhe me thanë me drejtsinë, me luftën kundër korrupsionit, e tjetra ka të bëjë me ekonomi, kanë pasur shumë sukses. Ministria e jashtme e Shqipërisë, Olta Gjaçka, tha në Tiranë se pret zbatimin e shpejtë të marrëveshjes së Ohrit që si pasaj do të hapë perspektivën e marrëveshjes përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gjaçka në një takim me ministrin e jashtëm spanjol, José Manuel Álvarez Bueno, i cili qëndroi në Tiranë prak të marrjes së presidencës së radhës të Bashkimit Evropian, tha se antarësimi Kosovës në organizatat ndërkombëtare do të shmang izolimin që kishte pasoja për gjithë rajonin. Ministria e jashtme Gjaçka tha se Shqipëria i është mirënjohëse Bashkimit Evropian dhe partnerëve amerikan për angazhimin në arritjen e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ajo foli përpara gazetarëve pas një takimi me ministrin e jashtëm spanjol José Manuel Álvarez, vendi të cilit nuk e ka njohur ende pavarësinë e Kosovës. Spanja pritet që të marrë kryesimin e radhës së BE-s në Korek të këtij viti pas përfundimit të presidencës suedeze të radhës. Ne shpresojmë që marrëveshja do të zbatohet në një kohë sa më të shkurtër, pasi kjo do të kishte indikim shumë pozitiv për stabilitetin, por edhe për bashkëpunimin rajonal dhe sigurisht do të hap një perspektivë të re për një zgjidhje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Gjaçka tha se është në të mirën e Bashkimit Evropian që të ketë një angazhim më të gjerë dhe konstruktiv. Përfshirë dhe antarësimin e saj në organizata ndërkombëtare për të shmangur një izolim që do të kishte pasoja jo vetëm për Kosovën, po për të gjithë ne. Megjithse ministri i jashtëm spanjoll nuk foli shumë për çështjen e Kosovës, megjithatë José Manuel Álvarez tha se përveç marrëdhënies së gjithë Ballkanit me BE-n, edhe Kosova ishte temë e diskutimit me Gjaçkën. Gjatë presidencës spanjolle të Bashkimit Evropian, ne do të mbështesim progresin e Shqipërisë në procesin e antarësimit. Dhe mbështetja jonë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të jetë shumë aktive gjatë 6 mujorit që Spanja do të ketë presidencën e BE-s. Marrëdhënia mes Shqipërisë me Ballkanin dhe BE-n janë tema që kemi folur me ministrën. Gjithashtu folëm për marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë. Krye diplomati spanjol gjithashtu informoj se do të organizohet një takim në rang kryeministrash mes Shqipërisë dhe Spanjës për të forcuar më tej bashkëpunimin në fushat të ndryshme. Spanja është në mesin e 5 vendeve antare të BE-s që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Pas takimit me presidentën Vjosa Osmani në Rom, ministri jashtëm i Italisë Antonio Tajani ka bërë të qartë se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është vetëm Bashkimi Evropë. Përmes një shkrimi në Twitter, Tajani ka konfirmuar angazhimin e qeverisë italiane në Ballkan, ndërsa ka përmendur edhe ushtarët italianë që janë pjesë e KFOR-it për të siguruar stabilitet në rajon. Në mbështetje të të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, 10 qytetarë marshuan në Prishtinë. Marshi solidarizues me 20.000 viktimat e dhunës seksuale shënohet për herë të parë. Me këtë rast, ministra e drejtësisë Albulena Haxhiu tha se krimët nuk duhet të heshtën. E mbijetuara e dhunës seksuale Vasfije Krasinqi tha se këtë ditë do ta shndrojë në forcë guxim për të gjitha viktimat dhe kërkoi një minutë heshtje për të gjitha viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës. 14 prilli për shumicën e shqiptarëve është vetëm një ditë, po për mua ka qenë një ditë dita më e keqe jetësime, se kam përjetuar ato që është e pabesueshme për njerëzit ta kuptojnë se çka ka ndodhur me neve.
Në ditën për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, 10 qytetarë marshua në Prishtinë. 14 prilli u shpall ditë të mbijetuarve nga qeveria me propozimin e presidentes së Kosovës. E mbijetuara Shyrete Tahiri Sulimani ka treguar historinë e saj dhe ka vlerësuar 14 prillin si një ditë historike. Po në këtë muaj të prillit 1999, jeta jo veç e jemja, për edhe 20.000 kosovarve që në ka ndru jetë në thelb. Jam shumë krenare që shoh shumë të ri e të reja këtu sot. E di që këta kanë me luftu gjithmonë për neve, e s'kanë me lanë me në harru. Feride Rushiti nga Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, tha se kjo ditë duhet të shërbejë si edukim për gjeneratat e reja. Dua ta shfrytëzoj këtë ditë të veçantë që t'ju bëj thirrje, pikë së pari familjarëve, që t'ju ofrojmë mbështetjen e nevojshme më të dashurëve të tyre, të cilët ende i kanë plagët e hapura nga lufta. Dhe në këtë mënyrë dua t'i zgjidhi inkurajoj edhe familjar, edhe të mbijetuarit që t'i kërkojnë të drejtat e tyre që tani më ju garantohen me leqë. Marshit ju bashkua dhe Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila tha se duhet dhënë fund dhunës seksuale në çdo formë dhe nuk duhet të heshten ose harrohen krimet e bëra. Ju bëj thirrje të gjithë të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë që të aplikojnë për njohjen e statusit të tyre dhe në këtë mënyrë të kenë qasje në mbështetjen shtetërore të ofruar nga institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe po ashtu, kërkoj nga familjarët e personave të mbijetuar të dhunës seksuale, nga baballarët, nga bashkëshortët, nga vëllezërit, nga gjithë familja që t'i mbështesin ata. Mbi 1400 persona kanë marrë statusin e viktimës të dhunës seksuale gjatë luftës sipas ligjit të miratuar në vitin 2014. Psikiatria Melita Kallaba tha se të mbijetuarit e dhunës seksuale nuk kanë pasur mbështetje të mjaftueshme psikologjike prej shumë vitesh dhe janë stigmatizuar në shoqëri, megjithëse ky trend ka filluar të ndryshojë viteve të fundit. Unë besoj që edhe shoqëria çdo ditë më shumë po vendisohet në këtë drejtim dhe çdo ditë më shumë ne i shohim pranimin e tyre edhe në shoqërinë e gjerë dhe në rrethin tonë dhe gjithkohon që kanë filluar të pranohen më lehtë dhe sa më lehtë dhe sa më shumë që të pranohen aq më e lehtë do të jetë për to që sigurisht të ngrisin zorin edhe në vazhdimsi. Numri i sakt i viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë nuk dihet zyrtarisht, por sipas Qendrës Amerikane për Kontrollimin dhe Parandalimin e Sëmundjeve janë rreth 20.000 persona. Një grua është vrarë në Pej pas ditën e së premtës, ka konfirmuar policia e Kosovës. I dyshuari është arrestuar, ka njoftuar policia për rajonin e Pejës. Rasti ka ndodhur në rrugën Mbreti Zog. Vdekjen e viktimës e ka konfirmuar ekipi kujdestar. Është raportuar se i dyshuari është djali i viktimës. Policia e Kosovës ka konfiskuar 174 pajisje të paligjshme që ishin përdorur për kriptovaluta gjatë një aksioni në Zubin Potok. Kështu ka njoftuar Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanolli në Twitter. Ajo ka thënë se mos pagimi faturave të energjisë elektrike ka inkurajuar aktivitetet e tilla të paligjshme. Për këtë, Serbia blokon zbatimin e udhërrëfyesit për energjinë. Ne kemi përmbushur zotimet tona. Është koha që edhe pala tjetër urgjente gjentisht ta bëjë të njëjtën gjë, ka shkruar Rizvanolli. Gjykata themelore në Prishtinë u caktoi nga një muaj para burgim tre të dyshuarve me inicialet LD, KH dhe OH për sulmin ndaj gazetarit Valon Syla për veprën penale, nxitja e përçarjes dhe urrejtjes. Gazetari Valon Syla u sulmua në lagjen Bregu i Diellit në Prishtinë. Ai ka psuar lëndime në kokë dhe ka thënë se sulmuesit ishin tre islamik fanatik. Kryetari i Prishtinës për Parim Rama në shenjderimi dhe kryeministrit në detyr të Malit të Zi Dritan Abazovic qelsin e kryeqytetit. Të dy than për Radio Televizionin 21 se do të vazhdojnë frymën e mirë të bashkëpunimit. E nisi i ditën e parë të vizitës së tij në Kosovë me takimin me kryetarin e Prishtinës për Parim Rama. Kryeministri në detyr Abazovic u nderua me qelsin e Prishtinës.
kryetari Rama, e vlerësoi figurën e kryeministrit Abazovic, duke thënë se ai ka bërë një punë të madhe për Malin e Zi dhe për popullin shqiptar. Sepse e ka thyë një mit, që shqiptarët faktikisht mundër me qenë në krye të shteteve të ndryshme, e këtë e ka bo dritani, kështu që jam ndihemi në respektum që është këtu sot së bashku me neve, që po na viziton në krye qytet, edhe shpresoj që së shpejti edhe ne do t'jemi atje në Malë të Zi. Dritani është duke bo një punë fantastike në zhvillimin e gjithë vendit, posaçërisht të zonës të Ulqinit dhe ndërlidhen me Shqipëri në përmes urës të re të cilin edhe e kanë në projektin me Sipër. Kryeministri në detyrë, Dritan Abazovic, tha se në mënyrë simbolike u bë qytetari Prishtinës dhe se nga kjo vizit po nis një mesazh paqeje. Vejdin çdo herë ndimsi në shtëpitë të vet dhe jam masi i sigurt se çdo kosovar do të ndim vejdin si shtëpitë të vet në Malë të Zi. Shpresoj se ideja ishte me nis një mesazh paqësore bashkëpunimit në rajon të jemi të fokusumu në atë që duhet me qenë ardhmeria jone bashkë në bashkimin evropian, në nërimit e një konceptit politik cili ka qenë ndoshta me dekada ma here dhe njerësi përparimi me siguri i thenjë ata mainstream understanding of politik dhe me thanë ata mendime cilat kanë qenë tradicionale dhe napi një fuqi të reja. Dritan Abazovic po qëndron në Kosovë në vizitën e tij të parë në cilësinë e kryeministrit të Malit të Zi. Kosova dhe Shqipëria kanë nënshkruar marrëveshje për kërkime dhe avancime të përbashkëta shkencore. Përmes këtij dokumenti do të mbështeten 16 projekte të studiuesve dhe kërkuesve nga të dy anët e kufirit. Thirrja prit të hapet deri në fund të këtij muaji, ndërsa vlera e financimit arrin 20.000 euro për secilin projekt. Dy ministrët e arsimit nga Kosova dhe Shqipëria, Arbërien Agoavci dhe Evis Kushi, kanë nënshkruar në Prishtinë marrëveshje për kërkime dhe avancime të përbashkëta shkencore. Përmes këtij dokumenti do të mbështeten 16 projekte të studiuesve dhe kërkuesve nga të dy anët e kufirit. Thirrja prit të hapet deri në fund të këtij muaji, ndërsa vlera e financimit arrin 20.000 euro për secilin projekt. Agoavci ka thënë se kanë përcaktuar edhe fushat prioritare që janë shkencat humane, albanologjike, burimet natyrore, shëndetot, ndryshimet klimatike dhe temat të tjera që si pasa janë në interes për dy vendot. Në marrëveshjen e sotme po zgjerojmë hapësirën e bashkëpunimit në mes të dy vendeve tona, duke rritur numrin e projekteve fituese, po planifikojmë që të mbështesim gjithsej 16 projekte të përbashkëta në mes të studiuesve e kërkuesve nga Kosova dhe Shqipëria, të cilët do të mbështeten se cili projekt në vlerën me 20.000 euro dhe do të jenë projekte që do të zgjasim për 2 vite. Synimi i kësaj është që të specifikojmë edhe disiplinat shkencore në mënyrë që përveç se të japim përkraje për studiuesit edhe kërkuesit tonë në të dy vendet, të kemi edhe studime të cilat do të na ndihmojnë edhe neve në vendimarrje dhe në politikat tona. Ministra e Arsimit dhe Sportit në Shqipëri, Evi Kushi, ka thënë se projekte të tilla do t'i ndihmojnë kërkuesit dhe studiuesit nga të dy vendet. Kam shumë besim që këto projekte do të ndihmojnë për t'i dhënë një zë të fuqishëm kërkuesve tan, studiuesve tan në përgjigje të problematikave që shqetësojnë shoqërinë tonë. Por mbi të gjitha do jenë një mundësi shumë e mirë për të intensifikuar bashkëpunimin mes kërkuesve tan, mes shkencëtarëve tan, por edhe midis universiteteve tona apo mes qendrave tona kërkimore shkencore. Sepse ne në fakt në Shqipëri prioritetin kryesor në arsimin e lartë kemi ndërkombëtarizimin e universiteteve dhe shkëmbimet me universitetet më të mira edhe të kërkuesve tan. Por ne nuk duhet bëjmë këtë përpara intensifikimit të bashkëpunimit mes vetes. Ministrat kanë ftuar shkencëtarët dhe hulumtuesit të aplikojnë në thirrjen që pritet të bëhet publike së shpejti. Sindikatat e punëtorëve në Kosovë thonë se është shtuar numri i rasteve të vdekjes në vendet e punës. Policia ndërkaq pohon se vetëm në vitin 2023 janë evidentuar 39 raste të rrezikshmërisë. Organizata qeveritare thonë se Kosova ka shkallën më të lartë të vdekjeve në rajon në mesin e të punësuarve.
Rastet të vdekjeve në vendin e punës ende nuk kanë shënuar rënje në Kosovë, pavarësisht shqiptimit të gjobave për ndërmarjet për shkak të mos zbatimit të ligjit. Policia Kosovës në statistikat e saj thot se në muajt e parë të këtij viti janë shënuar 10 raste të rrezikimit të sigurisë në vendin e punës. Policia e Kosovës rastet i evidenton apo trajton si pas kodit penal të Republikës së Kosovës. Në vitin 2022 janë evidentuar gjithsej 177 raste të asgjësimit, dëmtimit apo heqjes së pajisjeve mbrojtëse dhe rrezikimit të sigurisë në vendin e punës, ndërsa në vitin 2023 janë evidentuar gjithsej 39 raste. Briken Hoxha nga Iniciativa Kosovare për Stabilitet thot se në bazë të statistikave që posedojnë, vetëm në vitin 2022 janë shënuar 15 raste të vdekjes në vendin e punës, nga të cilat 12 në ndërtimtari. Marrë në shqyrtim edhe vitet paraprake, del se ritmi i këtyre vdekjeve nuk poposon rënje të dëshirueshme. Pjesa më e madhe e vdekjeve dhe aksidenteve i takojnë sektorit të ndërtimtarisë. Bazuar në mesatarën e vdekjeve në 1000 të punësuar, Kosova ka shkallën më të lartë të vdekjeve në rajon. Si pasojë e aksidenteve, 6.5 vdekje ndodhin në 1000 punonjës, përderisa në vendet e BE-s, mesatarja e fataliteteve në punë është 1.83. Ky është një shqetësim me cilin institucionet të caktuara duhet të merren seriozisht. Për sindikatën e punëtorëve të sektorit privat, kushtet e punës në fushën e ndërtimtarisë janë të rënda. Kryetari i sindikatës Yusuf Azemi thotë se punëtorëve u mungon një sigurim social dhe financiar në vendin e punës. Realisht është një lëshim që në rënd fare bën pronari kompanisë është faktori kryesor për rastet që ju po i përmendi, po jo dhe në pak raste është neglizhenca edhe vetë punëtorit, sepse ne ju kemi thonë në moment kur ti përcakton që është rrezik në një vend ku punon, atëherë mos rrezikoj jetën. Por me që dhate, të në rend parë është përgjegjës pronari kompanisë. Në fakt është përgjegjës edhe Ministria e Financave dhe Punës, gjithësisht Inspektorati i Punës, për cilën nuk është krye detyra si duhet. Naim Bajraktari nga Kompania për Siguri dhe Shëndet në punë, tha se mungesa kulturës së mbajtjes së pajisjeve mbrojtëse të punës është ndër shkaqet e vdekjeve të punëtorëve. Punëtorët gjithmonë neglizhohen nga punëdhënësit e tyre dhe nga mbikëqyrja e inspektoratit. Ja, duke marrë parasysh se pse po ndodhin në ndërtimtari, pyetja është pse po ndodhin në ndërtimtari më shumë ti lëndima apo pasoja. Pikërisht nga mosmarja e masa të sigurisë dhe shëndetit në punë. A përgjësia bie për herë mbi punëdhënësit. Punëdhënësi është ai që duhet kujdeset për punëtorët, të siguroj kushtet për punë sigurt, të siguroj pajisjen mbrojtëse personale dhe të edukoj për përdorimin e tyre, që her pas herë të kujdeset për mbarvajtjen e gjitha kushteve të sigurisë në punë. Kombëtarja e Kosovës në handball të femrat më 20 prill do të mësoj kundërshtarët në rrugën drejt kualifikimit për Evropianin e vitit 2024. Në Euro 2024 do të marim pjesë 24 kombëtare, andaj gjasat janë shtuar për handballistët kosovare që të sigurojnë pjesëmarrjen. Rritja kombëtare së Kosovës në handball të femrat pritet të vazhdojë në kualifikimet për kampionatin evropian të vitit 2024. Euro 2024 do të bëhet prej 28 nëntorit deri më 15 dhjetor në Austri, Hungari e Zvicër dhe për herë të parë në kampionat evropian të handballisteve do të paraqiten 24 ekipe kombëtare. Kosova është një prej 32 kombëtareve që do të paraqiten në kualifikime me shortin që do të tërhiqet të ajntën e ardhshme më 20 prill nga ora 17:00 dhe me ceremoninë që do të mbahet në Zürich të Zvicrës. Aty pritet të formohen 8 grupe me nga 4 ekipe kombëtare, ndërsa gjasa për kualifikim ka edhe nga vendi i tretë. Austria, Hungaria dhe Zvicra kualifikohen si nikoqire, ndërsa në kualifikime pritet të jenë të gjitha kombëtaret e mëdha të kontinentit. Kombëtarja jonë arriti deri në fazën e dytë kualifikuese për botrorin 2023, ku u ndal nga Polonia. Deri më tani, evropiani handbollistëve është mbajtur me 16 kombëtare, e nga edicioni i ardhshëm, numri i kombëtareve do të jetë 24 dhe kjo rritje ofron mundësi dukshëm më të mëdha për kualifikim për handbollistët tona.
Ndeshje shumë interesante pritet të zhvillohen në fundjavë në kuadër të javës së 29 të Superligës në futboll. Të shtunën luhen tri ndeshje me përballjen kryesore ndërmjet Prishtinës e Ferizajt, ndërsa të dielën derbi do të luhet në Klin ndërmjet të Dukaqinit e Dritës. Gjiroja më e zjarë të Superligës në futboll vlerësohet të jetë kjo e 29-ta, e cila zhvillohet në fundjavë me secilin duel të fortë të rëndësishëm. Të shtunën zhvillohen tri ndeshje me përballjet kryesore në Prishtinë, Mitrovice, Malishev. Në stadiumin Fadil Vokri, Prishtina e pret Ferizajn nga ora 15:00 në përballjen e dy ekipeve me synime të kundërta. Vardekaltrit nga kryeqyteti janë në kërkim të pozitës së tretë dhe daljes në Evropë, ndërkohë Ferizajasit se ekipi me formën më të mirë në pranverë, synime kanë mbetje në elitë. Prishtina, cila psoi disfat nga Dukaqini pas 4 fitoreve në seri, e humbi mundësinë të afrohej ndaj vendit të tretë, duke mbetur në pozitën e 5 me 38 pikë, 2 më pak se Gjilani i treti. Ndërkohë, Ujqit bën ngjitjen më të madhe kur me fitoren ndaj Gjilanit kaluan në vendin e 7, tani me 31 pikë. Tri herë gjatë këtij edicioni janë përballë Prishtina e Ferizaj, me të dyja skuadrat që kanë nga një fitore, derisa një herë ekipet luajtën mbaras. Në Rizalushta të Mitrovicës të shtunën përballen Trepça 89 dhe Llapi. Mitrovicasit janë në pozitën e parafundit me 30 pikë, po aq sa Malisheva dhe një më pak se Ferizaj, si tri skuadrat më të rrezikuara për rënje. Llapianët vijnë nga triumfi me Drenicën dhe prej 4 ndeshjeve pa humbje, duke u ofruar vendit të tretë në vetëm një pikë tani. Llapi ka fituar ndeshjen e fundit me Mitrovicasit, por dy duelet e tjera janë përmbyll baraz dhe kanë prodhuar 10 gola. Dueli i fundit të shtunën luhet ndërmjet Malishevës e Gjilanit, dy skuadrave që nuk kanë fituar në 4 gjirot e fundit. Të dielën përballja kryesore luhet ndërmjet Dukaqinit e Dritës në Klin. Dukaqini mposhti Prishtinën në fundjavën e kaluar derisa Drita u befasua në shtëpi duke ndar pikët. Drenica Ballkani luhet po ashtu të dielën nga ora 15:00 me favorit ekipin kampion ndaj skuadrës që ka psuar humbje në 12 ndeshjet e fundit. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Informacionet më të reja i gjeni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, miru pashë.